Et je crois pouvoir dire que d'abord nous avons eu sans ambiguïté un message de soutien à l'égard de la Grèce et de Chypre. Message de solidarité, de soutien face... Liderët e vendeve të iniciativës Med-7, një aleancë e vendeve të pjesës jugore të Bashkimit Evropian, i kanë dërguar një mesazh të rreptë Turqisë nga samiti që mbajtë ende në mbrëmje në Korsik të Francës. Në tekstin e konkluzioneve, paragrafi 6, që ka të bëjë me paqen dhe stabilitetin në rajonin e Mesdheut, liderët shprehin mbështetjen e plotë dhe solidaritetin ndaj Greqisë dhe Kipros, ndaj siç thuhet, shkeljeve të vazhdueshme të drejtave sovrane si dhe aktet agresive të Turqisë. Liderët e Francës, Greqisë, Italisë, Spanjës, Portugalisë, Maltës dhe Kipros u bëjnë thirrje vendeve të rajonit që të respektojnë të drejtën ndërkombëtare dhe konkretisht të drejtën ndërkombëtare për detin dhe i inkurajojnë të gjitha palët që të zgjidhin mosmarrëveshjet përmes dialogut dhe negociatave. Ata gjithashtu mirëpresin përpjekjen ndërmjetësuese të shefit të politikës jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe të presidencës gjermane të BE-s me objektiv fillimin e dialogut ndërmjet Greqisë dhe Turqisë për çështjen e zonave detare. 7 liderët, duke pasur parasysh edhe konkluzionet e samitit të fundit evropian, shprehin keqardhjen e tyre për faktin se Turqia nuk i është përgjigjur thirrjeve të vazhdueshme të Bashkimit Evropian për t'i dhënë fund akteve të paligjshme në Mesdheun Lindor dhe detin Ege. Véritablement de restaurer des relations normales qui permettent la stabilité dans la région avec la Turquie, d'obtenir la fin des actions unilatérales, de pouvoir obtenir la fin des forages, évidemment, un plein respect... Enfin, nous devons, toujours au niveau européen, faire en sorte qu'il y ait une pleine transparence et une application du droit international de tous ceux qui vont en mer faire des actions de secours en mer. Ils sont aujourd'hui face à une crise extrêmement lourde et difficile à affronter. Et aujourd'hui, l'Europe doit passer des paroles de solidarité à une vraie politique d'actes de solidarité. Le président a justement décrit la situation et nous devons vraiment revenir dans l'Union européenne avec une priorité claire. Nous devons mettre la crise migratoire au cœur de nos priorités et de nos discussions et devenir beaucoup plus concret et efficace. Nous avons également tout à l'heure discuter de la stabilité. Lidhur me mundësinë e vendosjes së sanksioneve ndaj Turqisë, liderët e Med-7-s deklaruan se janë dakord të punojnë me qëllim që masat të zbatohen menjëherë. Sipas tyre, në kushtet e mungesës së progresit për uljen e Turqisë në tryezën e dialogut, Unioni është i gatshëm të hartojë një listë tjetër sanksionesh kufizuese që do diskutohen në samitin e Bashkimit Evropian në 24 dhe 25 shtator.